Bairoku. Në një moment dobësia dhe zhgënimi nxënë si thot mësuesit. I dashur mësues, janë prishur njerëzit, janë degeneruar, e sheh se çfarë kohë kemi ardhur, janë përhapur antivlerat, është shtuar korrupsioni, shfrenim, degenerim në gjitha anët. Çfarë të bëjmë? Ndërkaq që mësuesi ju përgjigj qetë duke i thënë: Po, i dashur nxënës, ashtu është. Njerëzit e këqij, njerëzit e ligj, kanë ngritur flamurin e ligësisë. Ku njerëzit e humbasin busullën e vlerave, ata posa të ngritet një flamur, vrapojnë pas tyre për t'u bashkangjitur. Por pyetja është se çfarë duhet të bëjmë ne? Edhe ne, i dashuri nxënës, duhet të ngrisim flamurin ton të vlerave dhe do shohësh se do të na ndjekin qindra e mira njerëz. Në çastin kur ti dhe unë ngrejmë lart flamurin e mirësisë, flamurin e virtytit, punës e suksesit, do shohësh që do na bashkangjiten miliona njerëz. E kush nuk e do të mirën? Detyra jona është që ta ngrisim flamurin e të mirës, Zotin Antimoft.